arsimit, zotri Nuradin Imiraj, se bashku me bashkim Jahaj, afaristin dhe humanistin, donatorin e vetëm të kësaj anë, të kësaj rrugë, me shumë gjarëve të tjera që ti bashkohet në Gjbedinit për prerin e shiritit për uruaz. Pas ceremonisë e përfundimit, ftohën e të gjithë në drekë në përurimi që të keni kujdes që një kuqiri bashkim Jahaj e ka përgatitur për juve, andaj e falenderojmë për zemërsisht. Atëherë, juftoj juve që ju ceka me lajë që ti një prezent dhe të bëni prerjen e këti shiriti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber, Allahu ekber.